Atere, mundem të fillojmë apo? Gati. Sot fitoi Imara, fituan Imariotët. Dua të falenderoj pa përjashtim banorët e njësisë bashkisë Imar, Orvranisht, Lukov, për durimin që patëm, të na dëgjonin gjatë fushatës elektorale dhe për besimin që patëm duke na votuar në mënyrë plebishitare dhe duke na besuar një mandat vazhdimsinë e mandatit të vitit 2023. Që sot fillojmë punën për gjithë ato që kemi premtuar banorve, që sot të bashkuar gjithë, ashtu sikur se kemi thënë, të majtë djathtë përtej besimit të gjithë secilit, problemet nuk kanë ngjyrë, Himara nuk kanë ngjyrë, të gjithë për Himarën e bashkuar, për Himarën e qetë, pa probleme, pa kriza, të gjithë për bashkëtesën, të gjithë për të bashkuar gjithë realitetet që ekzistojnë në këtë bashki. Që të jemi sinqert e prisja. Kam deklaruar ndoshta dhe publikisht që do të jetë mbi 1000, ja ku arritëm 1500. Okay, 1500. Kështu që prisja 1200, 1300. Zëdava, a do të jetë detyra juaj e parë? Cilës problematik do të jepni zgjidhje? Pikë së pari do vazhdojmë punën që po bën bashkia për turizmin. Me që është, jemi në vazhdim të sezonit turistik dhe pa dyshim kras turizmit me gjithë problemet e tjera që kanë shprehur banorët e kësaj bashkie gjatë fushatës elektorale. Është në ende në trujës oferta për zotin Gjiguria, si në kryetar bashkie? Jo. Pa dyshim, oferta ka qënë e sinqert dhe vazhdon të jetë e tilë. Zotin Gjiguria, nëse nuk do të largohet për në Amerikë, është i mirë pritur të jetë nën kryetari i bashkisë, sikur se theksova pak më përpara, bashkia ka nevojë për të gjithë, të majtë dhe të djathtë, problemet nuk kanë ngjyrë, Himara nuk kanë ngjyrë dhe kështu do të vazhdojmë të drejtojmë bashkinë e Himarës. Nëse Zoti Gjikuria largohet për rikthehet në Amerikë, atëre ka shumë kërkesa nga ana opozitës gjatë fushatës i kam pasur. Dy punët e para që do të bëni duke nisur me sot? Ju thash, është turizmi, është prioriteti i prioriteteve. Pa dyshim ka shumë çështje të tjera me të cilat do të merremi që sot bashkë me kryetarin në detyrë akoma, do të vazhdojmë punën. Fest nuk ka, mos prisni. Do vazhdojmë punën për Himarën dhe Imariotët. Zotë Tava, e duhet Partia Socialiste një gjyro ka strit për të fituar Himarën? Do shta është pyetje për Zotë Klosi. Partia Socialiste ka shumë element që mund të fitonin Himarën. Unë jam një socialist që në vitet e mia të bashkë me Blendin të Fëmijërisë, kështu që ne na besuan sot jo vetëm socialistët, pa dyshim socialistët, por edhe një pjesë e madhe e banorëve të kësaj bashkie na besoi projektit ton dhe presin nga ne. Zoti Klosi, ju jeni dakord me ofertat që ka bërë zoti Tavo në drejtim të personazheve ndryshme të opozitës që të marrin pozicionin? Sot është dita e Evangjelit, Evangjel Tavos, edhe le t'ia lëm të gjithë kamerat Evangjelit. Zoti Tavo, ka patur ndoshta xhelozi brenda socialistëve këtu në Himar pas ofertës që keni bërë për zotin Gjikuria? Përkundrazi, ky mendim i imi ekziston tek gjithë kolegët socialistë që janë pjesë e bashkisë Imarës. Biles nënkryetarët aktual më kanë thënë jemi gati të largohemi nëse bëhet kjo, sepse me të vërtetë Himara e ka shumë nevojshme. Faleminderit. Urojti nëshim edhe për qeverinë qendrore. Faleminderit. Dhe dua të shpreh edhe një falënderim
pa e mbyllur përveç padyshim banorëve që kanë fjalën sot, por kryeministrit, kryetarit të Partisë Socialiste dhe zotit Klosi për besimin, por dhe për mbështetjen që më kanë dhënë gjatë gjithë kësaj kohe në fushatën time elektorale në Bashkinë e Imarës. Faleminderit. Faleminderit. Ju takoj.